Ngjyra e vendeve, siç e dinë të gjithë, ndikohet nga faktorët e ndryshëm si kafja, vera, kuqe dhe doni. Këto janë arsyet më të njohura që ndotin dhëmbët duke lënë një ngjyrë të shëmtuar dhe më të errët me kalimin e kohës. Megjithatë, ka disa skuaqe të tjera si mund të mos i dini. Disa situata mund të jenë përgjegjëse për konsumimin e smoltit të dhëmbëve dhe buzëqesha juaj mund të mos jetë aq e ndryshme sa do të dëshironi ju. Një shembull tipik është një pije, nuk është gjë tjetër vetëse limonada. Kjo pije mund të gërryjë smoltin e dhëmbëve për shkak të kombinimit të acidit, citrik dhe sheqerit. Pra kur smolti konsumohet, shfaqet stresa tjetër e cila është dentina dhe ka një ngjyrë të verdhë.